Tani, deputeti qytetarve apo i partis, e keni ngritur edhe vet ju këto si pyetje, kur keni bërë një reagim para një muaj le temi, kur keni shpiguar pse jeni shfaqur në media si komentator, në prime time, në një emision televiziv. Tani, pedagog, deputet, komentator, publicist, ku e gjeni më shumë veten? Ku e shifni veten 2025? Po e marr nga e fundit, deputet jam se jam zgjedhur nga elektorati dhe e di që është një punë e përkohshme. Ajo e publicistit dhe e pedagogut do të jetë një punë që do ta bëj sa të kem frym. Edhe kur kam hyrë në politik, kam hyrë me bindjen që duhet ju shërbej aq sa mund të mos a dinë njerëzve drejt për drejt, duke tentuar jo të bëj anarkistin e Partisë Demokratike, por mos bëj ushtarin, të jem vetvetja. Pra mos lexoj çdo idiotësi që më vihet përpara një letër. Në qartë. Do duhet jem vetvetja. Këtë e bëjnë kolegët tuaj, e shihni që e bëjnë një pjesë. Ka raste që to kush e bën, ka raste që shumë të tjerë nuk e bëjnë, sillen tani nuk duhet vë emra, por un si agron nuk kam dashur asnjëherë të bëj atë çka me bën të ndihem keq me pas, ose me bën të ndihem i pavërtet, i rrem. Kam dashur tim vetvetja, mendoj që ja kam dalë tim vetvetja në këtë periudhë. Mirë, deputet jeni, thatë ju, publicistin vazhdoni e bëni. Komentatorin? Po, komentatorin, e kam bërë për një zgjidhje të plotë. Mendoj që e njoh, pak nga pikpamja teorike e njoh politikën. Dhe duke shtuar këtë eksperiencë një vjeçare dhe nga pikpamja praktike deri diku, kam parë që qeveria nuk do të ballafaqohet me opozitën media ball për ball, kur Dela Gron Gjekmarka e nën kryetar parlamenti apo deputeti i Partisë Demokratike. Po nëse unë heq dorë nga titujt e mi dhe shfaqem në darkë si komentator apo si agron, mundësia që ata ta pranojnë është më e madhe dhe unë duhet përballem me qeverinë. Nuk duhet rri në hije, duhet t'ia vetes këtë mundësi që të them atë çfarë mendoj rreth tyre dhe t'ia u them në sy atë. Mirë, atë ja thonë edhe në parlament. A mjafton, me duket në gjendin ku jemi ne, duket pak në dita e njëtë. Pra e keni bërë le themi për të mbushur edhe studion televizive, për të vënë për ballë. E kam bërë për të shërbyer më shumë kazo opozitare se sa vetës. Kjo është arsyon, duhet të jem prezent të them atë çfarë mendoj për politikën e përgjithësi, kryesisht për mënyrën se si vendi qeverisë dhe problemet që vendi ka, edhe të jem prezent dhe korrent në mendimin politik të vendit tim.